Përshëndetje, Dritane, dhe përshëndetje po ashtu edhe për besimin. Po, përshëndetje nga stacioni meteorologjike këtu në Ferizaj dhe si çdo të hënë nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, gjithsesi nga meteorologu Besim Aliu, marrim informacionet e para sa i përket parashikimit të motit gjatë të javës. Besim, mirë mëngjesi. Mirëmëngjesi për ju dhe shikuesit që po na përcjellin. Atëherë, çfarë moti na pret gjatë kësaj jave? Po, jemi në javën e fundit, apo në dekadën e fundit të muajit maj dhe situata meteorologjike vazhdon të jetë pothuajse ngjashme, pasi që vendi ynë vazhdon të jetë në ndikimin e fushave të fuqishme anticiklonike, të cilat kanë edhe lohatje. Për momentin e kemi shtypjen 1013 milibar, që është normale, por që do të kemi lohatje, gjë që do të krijojnë kushte pastaj se kemi edhe rrigja shiu dhe apo edhe rreshje shiu pothuajse për çdo ditë, por në intervale të caktuara kohore. Temperaturat minimale gjatë së javës do të lëvizin nga 9 deri në 13 gradë Celsius. Në vlera dyshifrore do të jenë në vise të ulta dhe mesatare, kurse në vlera njëshifrore do të jenë vetëm në vise të larta. Kurse temperaturat maksimale do të lëhatën nga 20 deri në 27 gradë Celsius gjatë gjithë javës. Lagësia relative orit është për momentin 95%, gjatë ditës do të zbresë diku në 60%. Dukshmërinë horizontale kemi mbi 10 km, kurse nuk kemi erë. Kurse në vise malore dukshmëria horizontale është pak sa më ulët, pasi që atje proceset e avullimit janë më të mëdha se sa në viset të ulta. Për dallim prej vendit tonë, vendet fqinje do t'i kenë temperaturat pak sa më të larta. Në Shqipëri parashihet që anticikloni Azorëve dhe anticikloni Afrikan të jenë të qëndrushme gjatë kësaj jave, gjë që do të krijojë kushte që atje të kemi temperatura diku deri në 33 apo 34 gradë Celsius dhe nuk parashihet rreshje. Paktën këto janë informata sipas shërbimit meteorologjik kushtarak, kurse në Maltëzi parashihet kemi rrigja shiu dhe temperatura do të jenë diku 26 apo 27 gradë Celsius. Këtë rreshje të lehta lokale apo mund kemi rreshje më të mëdha që ndoshta disa vende përfshihen, ndoshta siç janë përfshirë nga vërshimet. Po, këto rreshtje ne po shohim muajt e fundit se nuk po jenë me intensitet të njëjtë. Rreshtje pak sa më të më intensive do të jenë në rrafshin e Dugacinit, si zakonisht, kurse në rrafshin e Kosovës do të kemi më pak. Por që është interesante dhe ose veçantë të përmendet se rreshtjet e 10 që patëm kemi pasur në territore shumë të izoluara, do të thotë në territore të vogla, por që sasia e tyre ka qenë e lartë. Edhe sot sasitë e rreshtjeve dikon ishin 5 litra për metër katror në mëngjes, por që gjatë ditës edhe tash për momentin kemi në disa rajone rreshtje të shiut, por që ato nuk do të jenë uniforme asnjëherë. Faleminderit shumë, besim për gjitha këto informacione. Mendesosh punëbar. Pra, ky ishte parashikimi i motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, gjithsesi nga stacioni meteorologjik këtu në Ferizaj, rreth parashikimit të motit që na pret gjatë gjithë kësaj jave. Faleminderit shumë, Dritane, dhe besim për këtë informacion që sot për ne dhe për shikuesit.